Për të diskutuar më shumë rreth sezonit të turistik në zonën e Shkodrës, do të lidhemi tani me kryetaren e bashkisë, zonjën Voltana Ademi. Zonja Ademi, përshëndetje. Përshëndetje. Urojtini mirë. Faleminderit. A është gati Shkodra për këtë sezon turistik? Ne jemi pozitiv dhe mendoj që po punojmë shumë në mënyrë që të kemi një sezon të mirë turistik në Shkodër. Kjo kryesisht në një partneritet të mirë që po përpiqemi që të ndërtojmë me të gjitha operatorët turistik, por me të gjitha dhe me hotelerit, barët dhe restorantet. Duket një periudhë më e qetë, shumë e qetë krahasuar me një vit më parë kur bëhet fjalë për COVID-19. Dhe kjo sigurisht i ka mundësuar që të gjithë masat lehtësuese njëkohësisht për të filluar përgatitjet për sezonin turistik. Bashkia Shkodër ka vepruar në fakt duke i paraprirë me punë publike që lidhen me shërbimet kryesisht me furnizimin me ujë të pishëm për të asiguruar atë në standardin e kërkuar, sidomos për zonat në qytet, por jo vetëm, edhe në Velipoj, në Thejth gjithashtu, në Shirok. Dhe nga ana tjetër, edhe me shërbimet të tjera, që sikur se janë shërbimet e menaxhimit të mbetjeve, trajtimit të ujrave të përmes impianteve që i kemi në funksion, dhe nga ana tjetër, edhe për shërbimet e dedikuara të promocionit të marketimit, të produktit turistik që Shkodra ka, dhe kemi filluar tashmë një fushat sensibilizuese apo marketuese të produkteve tona turistike, duke filluar me spotet televizive, me kartolina, e të tjera materiale që i shpërndajmë në përmjet rrjeteve sociale, por dhe medias, për të promovuar territorin. Në fakt, barët dhe restorantet, por sidomos ata që janë në zonët e bregdetit, pra kanë fjalën për Velipojn, për Rjollin, apo dhe në zonën e liçenit të Shkodrës, kanë filluar përgatitjet për të hapur të gjitha këto infrastruktur për të pritur turistet. Kanë filluar të vendosin shazlonet e para, pavarësisht se verifikohen mungesa të trajtimit të kërkesave apo vënesat të konsiderueshme, sepse jemi në ditët e parë të qershorit dhe do duhet të ishte një proces i kryer, pra vonesa për përgjigjen për aplikimet e realizuara nga hotelet në Velipoj dhe në breg të detit për pajisjen me stacionet të plazhit, me kontratat e stacioneve të plazhit. Kjo mendoj që është një vonesë që mendoj që do të impaktoj, por nga ana tjetër kjo do të vështisojë edhe kontrollin e territorit kur bëhet fjalë për lirimin e hapësirave publike që duhen për këtë qëllim, për të gjithë pushuesit, dhe për këtë do të na kushtojë një angazhim më të madh ne bashkisë Shkodër në komunikim të vazhdueshëm me të gjithë ata që i përdorin hapësirën e RR-s për stacionet e plazhit. Të hënën nisi edhe një operacion për ndërtimet paleje, siç është paralajmëruar nga kryeministri. Ka në zonën e Velipojës përgjatë bregut të detit ndërtime paleje të identifikuara. Velipoja nga verifikime që ne kemi bërë edhe në bashkërendim me inspektoriatin, por edhe në diskutime që kemi pasur me policinë e shtetit, është një plazh i pastër kur bëhet fjalë për infrastrukturën që ekziston aty. Në bregun e RR-s nuk gjen ndoshta një rast apo dy të vetëm që ka të cilat janë proceduar nga ana e bashkisë Shkodrës, por të tjerat janë kryesisht infrastruktura prej druri, të cilat presin të marrin lajen për stacionet e plazhit, të cilat janë hapur rishtazi dhe janë funksionuar vetëm për periudhën janë struktura prej druri, por nuk bëhet fjalë për ndërtime paleje. Kjo ne jemi përpjekur në fakt që të informojmë të gjithë ata që kanë pasur një kërkesë të tillë për të pritur pikrisht lejet për stacionet e plazhit dhe nga verifikimet në territor, Velipoja është goxha e mbrojtur nga aspektet të ndërhyrjeve të jashtëligjshme të ndërtimore në bregun e RR-s. Nga ana tjetër, nevoja për të proceduar shpejt është e domosdoshme sepse ne duam që të hapim sa më shpejt sezonin turistik. Nesër kemi hapjen e aktivitetit të parë të lojës me vela dhe të trajnimit të fëmijëve të cilët marrin pjesë në një trajnim workshop për të mësuar për të lundruar me vela në bregun e detit. Pra ne fillojmë aktivitetin atje. Nuk kemi ndonjë njoftim që do të ketë në një ndërhyrje, të paktën deri më tani
të hënën. Ajo që kemi bërë ne në një takim që kemi pasur tek prefektura e qarkut të Shkodrës para 3 ditësh në bashkërendim me Agjencinë e Zonave të Mbrojtura, me Policinë e Shtetit, ne kemi kërkuar që të gjithë ne të jemi të kujdesshëm kur veprojmë në mënyrë që të mos lëmë pasoja të cilat të ndëmtojnë rënd bregun. Aq më tepër kur bëhet fjalë për një territor që është i mbrojtur dhe në formën që ajo ekziston, ne kemi bërë një pastrim goxha të madh, jemi ndihmuar edhe nga operatorët dhe kemi një situatë mesatarisht të mirë në territorin e Velipojës. Po. Shkodra është nga ato bashki ku e cila vizitohet fakt gjatë gjithë vitit edhe për shkak të trashëgimisë historike, kulturore, për shkak të ambientit të maleve që ka apo breakdate-it. Sa interes ka nga të huajt për të ardhur, për ta vizituar, nga kontakte që keni edhe me operatorët turistik, por edhe nga vetë shqiptarët që si duket nga pandemia kanë kthyer syt nga vendi i tyre. Kanë filluar në fakt, ne kemi turist që vinë në Shkodër dhe kanë filluar të vinë në Shkodër, në Velipoj për shembull, dje kishte një numër shumë të madh të pushuesve, por nga ana tjetër edhe në Shkodër ka në formë të organizuar që vinë, jo vetëm nga Shqipëria, jo vetëm nga trevat shqiptare, por edhe nga jashtë. Dhe mendoj që nga vendet europiane, ne kemi një numër në rritje tashmë ka filluar të duket, të ndjehet, ne i shohim, dhe kjo është një notë pozitive. Zonja Demi, faleminderit shumë që ishit sot me ne dhe juroj një sezon sa më të mbar. Unë ju falenderoj ju edhe faleminderit për mbështetjen dhe mundësinë që na jepni për të folur për turizmin dhe mundësinë që ne kemi. Unë shpresoj që të jetë për të gjithë kjo verë, ky vit. Një vit i mirë dhe i begatshëm, sidomos edhe për ekonominë. Faleminderit shumë.